Për që qëhet popli me men krye edhe në shkull me në uhesh rësia, o nërse kështë e? Për gjysa e popli se kanë pos idejnë asë që ashtë krim në dhe ma qësh me mushat vetëre. Kanë botë dhe lajver edhe aty mrena në këtë që zëbre, Allahi jo qoftë kanë zërin i shola pej këtë që zës e te për është e shtift nër parket e në asfalt e në shpija tynë.